Ah, no. Shiko, unë duhet ta shoh pak nga një prizëm tjetër. E para sepse gjithë kjo ngjarja sot natyrisht kulmoi me një arrestim në një ministri i cili duket se është një ndër personat më të afërm të qeverisë. Le të themi Zoti Rama Bashkëpunëtorët e fortë. Ka një nga bashkëpunëtorët më të ngushtë të vet, ka pasur Zotin Beqa. Por si njeriu që ka shkelur i parë në SPAK dhe çështja e parë ka qenë pikërisht ajo e Zotit Beqaj. Më bëri përshtypje një gjë. Këprisje, se kjo është e di dosjen. Këprisje, a prisis të rivizimin sot? Po, dhe, shiko, të jemi sinqertë, nëse do ishe në Ilir Beqa, do kërkoja më mirë dhe thoja ti prokurorit të sterilizimit. Ore, zotri, shiko, kush është prokurorit të sterilizimit? Për cilën akuzohesh për 100 milion euro, drejt që e morë, 100 milion euro, shumë e madhe. Hajde këtu, firmos tu që të dënojë me arrest me burg. Se sa të dënojë me arrest me burg për 3.000 euro? Ha? Se kjo është... Qa më bëri për shtypje është... Një është gënyrë? Jo, kjo është në kuadrin e shakas. Po, mund tjetë një dosje që vazhdojnë e bubron ajo, mund të nxjerë jetë gjevajirë dhe më të ndej. Po, a i sot akuzohi, dhe unë bajmonë që kur vendosë drejtori sa spaku, zoti Beqaj, dhe ka qënë koha kur në Shqipëri ka ardhë Makroni, po e keni parasysh, qështja e sterilizimit ka qënë një qështje on top. Pra, prokuroria kështë e martë të pandehurit e parë, qështja e shte ultra diskutuar. Dhe në thash, re, po si ka mundësi? Zoti Beqaj ishte person nën hetim, pra nuk ishte akoma i mastadimi, po ishte person nën hetim, pra që kishte lidhje, ishte i denoncuar dhe tjerë. Dhe thash, re, si ka mundësi që ky zotria, edhe kur e di që jenë një gjendje hetimi, kur regjimi hetimor në hetim, në ti jetë duke u përgjuar, në mënyrë ambientale, telefonike, personat e afërm të tut janë duke u përgjuar, për shkak të regjimit hetimor. Si e pranon, apo si e propozon, zoti Rama, këtë post? Jo vetëm ajo, hiqim atë, po si shkon dhe bën për sëri korupcion, kur ti je, ore, njeri u e, aje, din të gjithë në hetim. Dhe mbaj mëndë, kush vendosu drejtori sa spakut, ka qënë në hetim, sepse një ditë më përpara, unë kam qënë tek një emision televizivë dhe kemi diskutuar për arritje në derjat kohë të hetimeve për sterilizimin. Dhe Zoti Beqaj ishte person në hetim. Kishte i mas ndalimi, kishte një gjykatë që kishte sugjeruar që edhe Zoti Bano, për e keni parasysh Ilir Bano gjyqtari, që thoshte që edhe ministri duhet marrë në hetim e tjerë e tjerë. Dhe ky, në këtë moment, kur gjithë struktura shtetërore është vënë në lëvizje dhe ti je personin e tim në gjithë regjimin që i përket personin e tim, pra duke u ndjekur, duke u përgjuar. Dhe ky shkon edhe bën fatura falso. Nuk e di. Pra dhe fatura 3.000 euro shë. Pra ti je një person që po ndiqesh për 100 milion euro, mbi 100 milion euro, dhe shkon bën fatura falso 3.000 euro, më thash, qa dreqin hajdu të shkemi këtu ne? Më thë, qa dreqin hajdu të duhet jesh që ti je duke u hetu për 100 milion euro dhe shkon e 10-3.000 euro, tjera.